kemi një vend mrekullueshëm. Gjithë Shqipëria jonë është perlë. Por, fatkeqësisht, ne abuzojmë me vendin tonë që kemi vend të mrekullueshëm. Një ndër vendet më të mira në Europë. Ne kur shkojmë në Europë, themi bravo atë Europian dhe mbanim vendin pasër, bukur, mirë. Gjithashtu dhe ne mbajmë vendin pasër kur shkojmë atje. Sepse kemi frikë mos mojmë në një gjobë, si s'ma vendosin ato nëse ti hedhë diçka në rrugë nga makina, ose nëse hedhë diçka në rrugë. Dhe themi, ju si janë këta, të janë spiuna, të regojmë për çdo gjë. Po jo, ata nuk janë spiuna, ata din ta vlerësojnë dhe ta respektojnë vendin e tyre, din të respektojnë prindrit dhe gjyshit e tyre që janë kujdesura për atë vend dhe jo si ne. Shikoni që bëhet. Këtu është një vend shumë i bukur, edhe këtu kishte pasur shumë veturina. Ne tani i kishim bledhë. Unë jam e vogël edhe dua të rritëm ke Shqipëria jonë, të lutëm, mos hidhni me veturina ke ambienti jonë, se unë dua të rritëm ke Shqipëria jonë e bukur, se unë jam e vogël edhe ke Shqipëria dua të rritëm.